Unë shpesh ju thamë vlezërve që mërzitën do njerë kur islamofobat e marri një video të ndë një ligjeratës, dë një hoxës, e nëzirëna për grupit e tyre, që janë ka 20-30-50 veta, edhe qka bëjnë talën me hoxën, me istomin, me ajetin, me hadithin që e thot hoxë. Edhe musliman dë njerë, vlezërit e tonë mërzitën, thonë hoxë, ta bëjmë report, ta largojmë atyo, be thamë, lenës ki nevoj. Ate janë njerës dë të të pavlerë, të poshtër, që s'kan as njerëzi, as burni, as fej, as komp, as gjon. Ata janë njerës që i shërbejnë dikuj tjetër. S'paku s'ko dyshim se drejt që t'i shërbejnë. Apo shërbetorve të drejqit. Dijet. Tha mosu mërë ma ata, se në momentin e parë që ata kanë mërë guzimin me ofendu një mik të Zotit i cili shpjegon fejnë e Zotit, ata i kanë shpallë luft Allahot Azogjel. Allahot Azogjel, ata njerës do t'i nënqmon mi të shpive të veta. S'ki nevoj më marrë me te. Premtimi Allahot Azogjel i thot më amin dhe se, o, për nga mberim, su i vukrejtve, kush i shpallë luft, kush manifeston armisin dhe Allahot Azogjel me laqeve, për nga mberit ti, apo me laqeve tjera, apo robërve që ndjekin rrugën e Zotit, leta di se Allahu do t'i armison ata. Na themi që musliman zban mu mërzit, zban edhe mu marë me ata njerës, zban edhe me humë kohë me ata. Por si është du të me alonë qështën Allahut Azogjel. Allahut Azogjel mësë miri din që ti ndëshkan ata njerës. Por qëllimi jonë, vallaj dhe lutja jonë është që Allahut ata njerës t'ju uzonë, jo ti ndëshkan. Për sëri në dhimpsen të vdesin si jo besimtar, si armiq të islamit, si armiq të muslimanve, në dhimpsen për sëri, na imi musliman, kështë e kemi zemrën. Na nuk mundemi pësa ata e shajnë një hoqë, e shajnë islamin edhe na mishata. Na o akse me lutja, o Allah u zëj. Se në rrugën e vërtet, se nuk e din, se nuk janë të informum, se nuk janë të njoftum. Këse jo zotë, në rrugën e vërtet, u zënë rrugën e vërtet, dhe mundsova që edhe ata të shijojnë ëmbëlsin dhe knatësin e islamit, Kur'anit dhe sunetit të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam.